Xherdan Shaqiri dhe Granit Xhaka, dy prej 5 futbollistëve me origjinë shqiptare që luajtën si kundërshtar ndaj Shqipërisë në përballjen me Zvicrën, pas sfidës së Lucernës, e kanë ndjerë veten të çliruar nga gjithë ai presion që patën para dhe gjatë sfidës me kontraren Kuqezi. Pavarësisht kontestimeve të shumta që kanë marrë nga tifozëria shqiptare në stadiumin e Lucernës, Shaqiri dhe Xhaka në deklaratat e tyre të pasndeshjes dhënë mediave zvicerane kanë deklaruar se ata janë krenar për origjinën e tyre shqiptare dhe se qëndrimet jo normale të një pjese të tifozërisë Kuqezi nuk e ndryshojnë as pak qëndrimin e tyre në lidhje me vendin e të parëve. Në media është folur shumë për mua se jam tradhtar. Nuk është kështu, por ata që thonë këtë nuk e dinë se si qëndron puna në realitet. Unë pata premtuar se nëse shënoj nuk do të festoj, gjë të cilën e bëra sepse jam shqiptar dhe ndihem krenar për këtë. U shpreh Xherdan Shaqiri, i cili duke u referuar anës teknike të ndeshjes, pohoi se Shqipëria nuk pati shanse reale për të shënuar kundër Zvicrës gjatë 90 minutave të takimit, edhe pse për futbollistin e Bayernit, kombëtarët shqiptare kanë një të ardhmë të mirë përpara. Pothuajse në të njëjtën linjë dhe Xhaka, i cili në komentet e tij ishte edhe më i ngrohtë karshi kombëtarës Kuqezi dhe tifozëve shqiptar. Unë kam gjak shqiptari, këtë e dini. Kjo është një gjë që më bën krenar. Me Zvicrën besoj se do të jemi në botror, ndërsa më pëlqeu shumë edhe loja e Shqipërisë. Ata po përparojnë shumë, kanë tifoz fantastik dhe lojtar të mirë. I uroj suksese Shqipërisë në të ardhmen. Do të deklaronte Granit Xhaka, i vënë disi nënshenjesër të medias zvicerane për një rast të pastër të humbur në minutat e fundit përballë portierit Dujkani, që për mediat helvete ishte një neglizhim i pastër i Granit Xhakës për të mos i shënuar skuadrës së Shqipërisë.